Si vlerësoni marrëdhëniet ndër-etnike në nivel lokal dhe qendror, dhe cili është dallimi dhe sa mund të bëjë qeveria lokale? Përmend reflektimin nga që Kërshova është një model i marrëdhënieve të mira ndër-etnike që e karakterizon për një periudhë më të gjatë. Përsa mbaj mend tunë, në mbamendjen time, por edhe në mbamendjen e përgjithshme të shoqërisë që jeton këtu në Kërshovë, një veçanti e theksuar janë marrëdhëniet, pra në marrëdhënie ndër-etnike. E theksoj këtë edhe nga arsyeja, nga që nuk jetojnë vetëm dy komunitetet më të mëdhaja këtu, shqiptarët dhe maqedonasit, por jetojnë edhe komunitetet tjera, turqit, romët, ka dhe vlehë dhe të tjerë. Dhe deri në këtë moment që flasim ne, unë mund ta marr si model. Dhe nga kjo arsye, mendoj që edhe në përgjithësi, shteti Republika e Maqedonisë, ku jetojmë ne, pra duhet të reflektoj bashkëjetesën këtu në Kërçovë dhe marrëdhëniet pra të komuniteteve që jetojnë këtu. Është edhe fakti tjetër me që para një vite apo një vite disa muaj kemi edhe një ndryshim në fakt komunës Kërçovës i bashkangjiten edhe komuna tjera. Dhe vjen për herë të parë një kryetar shqiptar, pra një kryetar i një etnikumi tjetër. Edhe marrë për basë edhe këtë, ne nuk kemi në një situatë të prishjeve të marrëdhënieve apo acarimeve të marrëdhënieve ndër-etnike këtu në Kërçovë. Përkundrazi, qytetarët mendoj që janë të kënaqur ndoshta edhe me punën, por edhe pritshmëritë janë të mëdhaja rreth zhvillimit të qytetit, zhvillimit të gjithashëm të Kërçovës. A prit një eskalim të tensioneve ndër-etnike me atë se në çfarë dëtimi do të lëviz vendi në gjysmën e dytë të këtij viti, pasi që dim se BDI ka vendosur në qoftë se nuk hym në NATO deri më shtator, do ta rishqyrtoj pjesëmarrjen e tyre në qeveri. Tani interesi i të gjithë qytetarëve, interesi i këtij shteti është që Maqedonia sa më shpejt të jetë anëtare e NATO-s. Dhe kjo është një politikë që unë e veçoj, një politikë mjaft domethënse dhe mjaft e mençur, e një strukture politike që insiston në këtë rast Bashkimi Demokratik për Integrim, që Maqedonia sa më shpejt integrohet në NATO, por unë këtu nuk shoh që ka në një kusht apo një moment që ajo mund të ndikojë në prishjen e marrëdhënieve, qoftë politike, qoftë ndër-etnike. Përkundrazi, insistimi që të hyjë sa më shpejt në NATO, për mendimin tim, ofron njerëzit dhe kjo ofron edhe perspektivën për qytetarët. Si që dim se VMR-ja nuk ka shansa që ta ngëlltis? Po. Tani, ne mendojmë ashtu, por unë prapë jam i mendimit që VMR-ja zgjidhje tjetër nuk ka, në qoftë mendon për të mirën e këtij vendi, për të mirën e qytetarëve kujdo qofshin ato, atëherë rruga është vetëm NATO dhe rreth hapi tjetër të dytë të Bashkimit Evropian. Natyrisht gjithmonë duke u ofruar qytetarëve programe të cilat do të ndikojnë në cilësinë e jetës së tyre, pra në cilësinë dhe në zhvillimin e përgjithshëm. Si është bashkëpunimi me strukturat lokale të VMR të PMNE-s në Kërçovë dhe a keni bashkëpunim me partitë opozitës në nivel lokal? Nuk kemi pasur ne, unë theksova edhe më herët, nuk kemi pasur ndonjë problem këtu në Kërçovë. Natyrisht, unë përpiqem që trajtoj qytetarët të gjithë në mënyrë barabartë, qofshin ato politik apo politik, qofshin parti politik apo organizata jo qeveritare. Dyrët e kësaj komune janë të hapura për të gjithë. Çdo njëri që është interesuar për qoftë për transparencë të këtij institucioni apo për zhvillim të qytetit, për mbarësi të qytetarëve, un jam këtu jo vetëm në orarin tim të punës, por edhe jashtë orarit për të bashkëpunuar dhe natyrisht ky është parimi i funksionimit të punës sime dhe të menaxhimit të këtij institucioni. Pra i kam ftuar dhe i ftoj gjithmonë të interesuarit për bashkëpunim që të kontribojnë rreth zhvillimit të këtij qyteti, që mund ta regjistrojë secili, është një nga qytetet të lëna anësh vite me radhë, të japim pamjen e nevojshme, të japim zhvillimin e nevojshëm që
qytetarët e këtij vendi të ndihen të barabartë në raport edhe me qytetarët e komunave tjera. Që janë dyert janë të hapur apo a bashkëpunojnë domethënë parti tjera. Po tani un mund të them se ne në Këshillin e Komunës kemi pra kemi grupet e këshilltarëve të VMRO Dobanues që janë në koalicionim të përbashkët me LSDM, Lidhen Socialdemokrate këtu në Kërqov. Natyrisht ato kanë idet e tyre, idet që janë të hapura, ato debatojnë, hapin mendime rreth programeve që sillen komun, pikave të ndryshme të renditës që sillen në Këshillin Komunal. Dhe ne i shqyrtojmë ato, këshilltarët janë të pavarur, kanë të drejtën e votës secili, votohen deri tash, nuk kemi pasur ndonjë problem. Në momente të caktuara janë shprehur pa kënaqësi si në çdo kuvend tjetër ku mendojnë ndryshe dhe natyrisht kjo është e rëndësishme për ne. Si do t'i vlerësoni zgjedhjet e këtij viti në Maqedoni? Zgjedhjet e kaluara? Këto zgjedhjet që sapo kaluan? Sapo kaluan? Po, tani me të, unë jam përbjekti për cilë, sigurisht nga këndvështrimi im, do të nisem nga ky vend ku ne edhe jemi duke diskutuar, kemi pasur zgjedhje të qeta, zgjedhje që kanë mund të karakterizohen shumë normale dhe demokratike. Jam përpjekur të përcjell edhe vërejtje që janë dhënë qoftë nga struktura politike apo organizata jo qeveritare. Natyrisht ky shtet ka mjaft nevojë për zgjedhje demokratike, për eliminimin e defekteve që janë paraqitur deri më tani më për një periudhë shumë të gjatë. Maqedonia flitet për një numër të madh të trupit votues që lënë dyshime për manipulim, sidomos tek pala maqedonase. Fatkeqësisht kemi pasur dhe jemi ballafaquar edhe ne në zgjedhjet lokale me të ashtu quajturit votues nga shtete tjera, siç është rasti nga Republika e Shqipërisë, konkretisht nga pushteti Gollëbërdaja dhe disa vende tjera. Fenomen që u paraqit edhe në këto zgjedhje, kjo mund të sjellë pasoja edhe në të ardhmen, na faktikisht ndikoi mjaft në rezultatet e zgjedhjeve të deputetëve për diaspor, por kam bindjen që strukturat politike të gjitha do të gjejnë energji që këto defekte tani më të identifikuara që të eliminohen dhe në të ardhmen mos jenë shkasi përplasjeve politike të cilat pastaj siç theksova edhe më herët mund të ndikojnë edhe në përplasje të tjera që nuk i dëshiron askush, përplasje të ndërtetnike. Për në fund, më tregoni se në zgjedhjet e fundit lokale, në profilin tuaj në Facebook, u shfaqet me një fotografi i armatosur dhe me pushë. Cili ishte mesazhi i asaj Tani ka fotografie? një dallim të madh. Në qoftë se nëse dikush ka përcjell profilin tim, pa rrjetet sociale tani është një mënyrë e komunikimit në gjithë hapësirën, në gjithë rrozullin tokësor, dhe duhet bëhet një përjashtim. Ajo fotografi është vendosur që në atë moment kam hapur unë profilin në rrjetin social Facebook dhe nuk ka qenë në kohën e zgjedhjeve. E ta një interesi u gjallë në kohën e zgjedhjeve. Po shtrohet pyetja pse para nuk çaqet interes? Pse para nuk pyeti kurkush pse është kjo fotografi? Dhe në fund të fundit, ajo është pjesë e historisë sime, pjesë e lëkurës sime. Ushtria Shqiptare Kombëtare ka qenë një ushtri që ka vepruar, ka kryer misionin e saj, ka përfunduar dhe tani ajo është pjesë e historisë popullit shqiptar. Dhe unë nuk asnjë mesazh apo asnjë qëllim nuk ajo s'kishte të bëjë me zgjedhjet. Thjesht është emocioni im, është pjesa e jetës ime, e shokëve të mi, por edhe popullit ton që e kemi përjetuar drejt për drejt.